e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam është tepër e rëndësishme për muslimanët dhe për mbar njerëzit nëpërmjet cilës ne përfitojmë dhe nxjerrim mësime dhe dobi. Allahu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأتم الصلاة والتسليم على خير خلق الله الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimet i dedikohen Allahut, krijuesit gjithësisë rregullatorit të universit. Salavatet qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që e pasojnë udhëtimin e mirësisë deri në ditën e gjykimit. Kurejshët tashmë kishin marrë në pronësi pronat e të gjithë emigrantëve që emigruan nga Mekka në Medinë. Të gjithë ato muslimanë të cilët emigruan, muhaxhirët, i kishin lënë pasuritë e tyre në Mekë. Me dashje apo pa dashje, ato tashmë ishin bërë prona të Kurejshëve. Një prej gjërave me cilët mund të kishte hakmarrje ndaj tyre, ishte ndërprerja e karavaneve tregtare mes Shamit dhe Mekës, duke ditur se Kurejshët merreshin vetëm me tregti. Kështu, në muajin e dytë të Hijrit, Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam së bashku me thuhet 313, 314 apo 315 shok prej shokëve të tij niset për të ndërprerë karavanin e tregtisë që ishte mes Shamit duke shkuar në drejtim të Mekës. Karavani i cili drejtohej nga Ebu Sufjani dhe kishte pasuri të shumicës prej njerëzve që banonin në Mekë. Shumica e Kurejshëve kishin në këtë karavan pjesë të pasurisë së tyre. Për këtë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për të ndaluar dhe për ta penguar dhe për të kthyer një pjesë të dinjitetit të atyre që u ishte marrë pasuria, doli bashkë me shokët e tij. Ebu Sufjani, kur e dëgjoi për daljen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në mënyrë të shpejt e devjoj rrugën, jo nga rruga e përhershme me cilën kalonin karavanet tregtare, por ai duke shkuar akoma më tepër në perëndim dhe duke kaluar nga perëndimi, duke shkuar në bregun e detit, në bregun e detit të Kuq. Kështu që ku shkuan besimtarët, musliman me në krye profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk arritën që ta kapnin karavanin e Ebu Sufjanit. E me gjithse, ata ishin nisur për karvanin e Ebu Sufjanit për të marrë diçka që ishte marrë, sepse vetë Ebu Sufjani ishte prej atyre njerëzve që kishte shitur shtëpin e Abdullah ibn Gjahshit. Abdullah ibn Gjahshit transmitohet se kur e dëgjon që Ebu Sufjani vetë kishte shitur shtëpin e ti, i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë i dërguar i Allahut. Po kjo, atëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e qetëson duke i thënë, o Abdullah, a nuk dëshiron që Allahu të të ndërtoj me të një shtëpi në gjennet? A je i knaqur tashmë? A i thot jam i knaqur dhe do të duroj. Por prona është e shenjt, është e dhimshme. E me të vërtet, daljen në Bedër, me cilën më vonë do të ndodhë diçka tjetër, e pasqyron Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, ku thot, kema akhrajaka rabbuka min bejtike bil haqqi wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Allahu ju nxorri juve nga Medinja me të drejtën, edhe pse shumë prej besimtarëve nuk donin që të luftonin. E kjo për shkak sepse kur Ebu Sufjani e devion rrugën, çon lajmtar në Mekë, me cilën ata do të përgatitej një ushtri e cila ishte 3 herë më e madhe se sa ushtria e muslimanëve dhe do të vinin drejt Bedrit për të luftuar kundra profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kundra besimtarëve. E me të vërtet, ata u nisën me një karavan prej 1000 vetash, të armatosur me armët më të fuqishme të kohës, duke pasur me vete kalorësi dhe duke pasur me vete mjetet e mbrojtura dhe mburojat me cilët do të ishin të armatosur gjenë në dhëmbë. E për kundër tyre, besimtarët muslimanë të cilët kishin dalë me profetin Muhammed, të papërgatitur për luftë, por kur Allahu e dëshiron diçka, si që thash në ajetin e mësipërm, thot ne ju nxorrëm ju nga shtëpia, edhe pse ju e urreni diçka të tillë, por ajo do të jetë më e mirë për ju. E me të vërtetë, kur ushtria prej Mekës niset drejt Bedrit dhe afrohen drejt Bedrit, atëherë
profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kthehet duke u lutur Allahut azza wa jalla që t'i ndihmoj ata. Në betejën e Bedrit, Allahu xhalla xhelaluhu përpara se të ndodhte betejë, i tregon profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam këshillohej me shokët e tij. Njëri prej shokëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur e pa vendin që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte marr si vend për të zhvilluar betejë, i drejtohet duke i thënë: O i dërguari i Allahut, a Allahu azza wa jalla të ka urdhëruar që të jesh ti këtu apo ne duhet që të jemi dhe ti e ke zgjedhur këtë vend, këtë pozicion fush betejës nga vetja jote? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i thotë: Jo, kjo është zgjedhja ime. Atëherë ai plot zgjuarsi i thotë: O i dërguari i Allahut, ne duhet që ti lëm puset nga pas. E ti zëm puset e ujit, burimet e Bedrit me qëllim që kur të vinë Kureshët vjen të ecur. E kështu ata vepruan, duke lënë vetëm një pus. E Kureshët kur filluan që pan ujin, vërsulën drejt ujit, por ata do ta kishin me të vërtet problem. Problem sepse kjo do të ishte ku ata do të ziheshin se kush më përpara do të merrte ujë e jo më që të shikonin fushën e betejës. Gjithashtu Allahu azza wa jalla, Allahu azza wa jalla një natë përpara Bedrit dërgoi për besimtarët shi me qëllim që ato të freskoheshin. Por edhe pas një gjumi të ëmbël dhe qetësie pas shiut, i dërgoi që të ishin të qetë dhe të shlodhur, dhe kjo ishte për shkak se Allahu azza wa jalla, siç e thot në Kur'an, në ajetet kuranore, në sure të ndryshme që i ka përmendur Allahu azza wa jalla, duke treguar se si u dërgoi besimtarëve gjumë me qëllim që ato të flinin dhe të ishin të qetë përpara luftës. Ata nuk ishin përgatitur për luftë. Ata ishin përgatitur për të ndërprerë karavanin. Por lufta ishte e pashmangshme tashmë. Të nesërmen, ditën që korrespondonte me datën 17 Ramazan. E këtu madje shumë prej dietarëve janë dalur dhe kanë komentuar se muaji i Ramazanit nuk është muaj me cilin muslimanët të jenë të plogësht apo të rrinë duke mos punuar, por muaji i Ramazanit ka qenë muaj i triumfit dhe muaj i begatis prej Allahu Gjelle Gjelaluhu, muaj i bereqetit me cilin Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka bërë që në këtë muaj besimtarët të kenë bereqet dhe begati. Dy ushtrit, ball për ball njëra tjetrës, e Kurejshët, pasi ishin të armatosur gjerë në dhëmbë, për ball besimtarëve musliman të cilët ishin të parmatosur, por ata kishin ndihmën e Allahut. Atëherë, ngrihen nga Kurejshët ku dalin për dy luftim, e del Udbe, Uashebe ibn Rabia, Walwalid ibn Udbe. E ndërkohë, dalin nga besimtarët musliman, tre prej shokëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nga ansarët, por Kurejshët nuk pranojnë. Atëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kërkoi që të ishin prej familjes së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kërkoi që të ishte Hamzai, të ishte Aliu e të ishte Ibn al-Harith, prej familjes së tij, prej fisit të tyre, prej atyre që kishin emigruar nga Mekka. E kështu ndodhi dy luftimi. Ndodhi dy luftimi dhe Hamzai e mposhti kundërshtarin e tij dhe e vrau ata. Po ashtu dhe Aliu e vrau Walidin. Kështu që të dy u plagosen nga Ibn al-Harith me kundërshtarin e tij prej Kurejshëve. E në këtë kohë ushtria prej Kurejshëve u sul përpara. E ndërkohë u vërsulën edhe besimtarët. E këtu do të ishte triumfi për besimtarët, ku profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, siç transmetohet, në atë kohë po i lutej Allahut xhalla xhelaluhu dhe po vazhdonte betejë, e ai po i lutej që t'i jepte Allahu azza wa jalla triumfin. E me të vërtetë, këtu erdi triumfi ku u vran prej Kurejshëve 70 veta. E u vran prej besimtarëve 14 veta. Unë poshtë ushtria e Mekës, i kënë të tmerruar. E Allahu Gjellë Gjellalu na e ka të reguar këtë gjë, se kjo ishte më e mirë se sa të mernin karvanin. Edhe pse besimtarët në fillim nuk e donin, kjo ishte të merri, sa to u këthyen në Mekë të humbur, dhe me të vërtet, Allahu bëri që të përhapej feja islame.
Por në këtë betejë, ne duhet kujtojmë se Allahu e ka përmendur se triumfi erdhi për shkak se në këtë betejë kanë ardhur dhe melekët duke ndihmuar besimtarët. Allahu Azza wa Jalla na ka treguar në Kur'an kur dëshiron që të dërgojmë 3000 prej melekëve, ne dërgojmë 5000 melekë që ata të ju ndihmojnë. E me të vërtet, si së transmitohet nga hadithet e sakta, transmitohet se ne thot e shikonim njeriun i cili ishte vrarë nga shpatat e besimtarve dhe njeriun që ishte vrarë nga shpatat e melekve. Shpatat e besimtarve vetëm e pristin dhe bënin plag, kurse shpatat e melekve e bënin plag të djegur, sepse shpatat e tyre ishin shpata edhe të nxehta, të cilat i digjnin plagët e tyre, ashtu si do t'i djeg zjarri i xhehenemit. Allahu na ruajt ne dhe ju nga zjarri i xhehenemit. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pas si i mblodhi kufomat e kurejshve dhe i hudhi në njërin prej puseve të that në El Kalib që quhet dhe u thirri kur pas i mbuloi pusin u thirrte emër për emër në cilin u vra Ebu Xehli, u vran krerët e kurejshve të cilët e kishin luftuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam e profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam po ju thret njërin pas tjetrit duke ju thonë, a e keni gjetur atë me cilën Allahu Azza wa Jalla e ka quar të vërtetën? A e gjetët ndëshkimin prej Allahu Jalla Jalaluhu që ju e penguat e ju thirrte me emër njërit pas tjetrit? E profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë rast ju ka thënë shokëve të tij, sikur të mos kisha frikë si ju do t'i linit njerëzit pa i varrosur, do t'ju lutesha Allahut që t'ju atregonte ndëshkimin e tyre, ulurimat dhe bërtitjet dhe gërthitjet e tyre, por nuk do t'ju afroshit më varrezave, e do t'i linit njerëzit pa i varrosur, sepse do të dëgjonit ndëshkimin e tyre. Allahu na ruajt ne dhe ju prej ndëshkimit të varrit e ndëshkimit të botës tjetër. Jeta e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam është tepër e rëndësishme për muslimanët dhe për mbar njerëzit nëpërmjet cilës ne përfitojmë dhe nxjerrim mësime dhe dobi.